komandant Teli. Kush e trathoi komandant Telin? Kush e vrau dhe pse lijet në arres historia e ti? Si qëndron e vërteta, komandant Teli, Lefter Koqaj, i ardhur nga nëna Shqipëri për të luftuar në Macedoni. Atna që është vrar Lefteri, tregon bashortja e ti, Rabia, flia me të dy fëmijët, duke qëndruar në mes tyre. Nërko djali i cili në atë periud nuk i kishtë mbushur akoma dy vite, lahtariset në gjumë duke thirur ba, ba, ba. Ngrihem si e çmendur, pasi edhe vetë isha në ëndër duke biseduar me Lefterin. I shtrëngoj të dy fëmijët në gjoks dhe munduesha ti qetësoja. U ngritën edhe nëna ime, babai dhe vëllai dhe erdhën në dhomën ku flija. Qysh kur Lefteri u nis për në Kosovë, unë rria tek shtëpia e prindërve të mi. Dhe ajo vazhdon të tregoj për mes plotve se si djali, pre asaj dita umbi dëgjimin dhe të folurin, që por sa e kish filuar ka shkuar tek shumë doktor, e ku nuk e ka vizituar. Mi këti thonë se do t'i vi për sëri dëgjimi dhe të folurit. E ka patur nga të trëmburit e të mërshëm në gjumë, i shprehen po thuaj të gjitha ta. Ndo shta kjo është një tem të cilën e njerëzit e thjeshtë nuk e shpjegojmë dot, po si është e mundur që në orën kur komandan Teli vritet në gjumë, gjalitit zhjojt me britma e latar dhe umë dëgjimin dhe të folurin. Ndërkohë një kohë si ishte dhe bashortja, bizedonte në ëndër me Lefterin, i cili duke vjedhur i thoshte se nuk kam gjë, më hodh një ilaç, por do të më kaloj. Të jetë telepati? A ka mundur shkenca të shpjegojë këtë mister të trurit? Dhe pas 24 orësh, familja Lefter Koxhaj njoftohet për atë çka i biri dhe bashortja e tij kishin parë në ëndër. Lefter Koxhaj I biri i Lutfiut edhe Alies ka lindur në fshatin Nishov të Skraparit. Pasi kreu shkollën fillore dhe të mesme në Poriçan, A i pat punuar në kooperativ dhe me ndërimin e sistemit shëqërore dhe hapjen e kufirit me greqin, shkoj e refugjat e ekonomik së bashku me të shoqen e jetës së rabien, duke punuar sa në kretë, sa në afin, e sa në selanik. Luftën e Kosovës e përjetoj nga greqia, duke i ndjeku lemet me shumë interes. Në mars të vitit 2000, mësoj se kishë përthyre luftën në luginën e preshevës dhe një muaj më vonë, unisë për atje. Grua, ndoshta edhe nuk themë, por amanet fëmijët djalit mi thirr në emërtim, pavarësisht se quhet Letjon. Të marrisësh Regjinën dhe Letjonin ashtu si un kam dashur, e të jem shprehur shumë herë. Un po shkoj në luftë. Mos më thuaj asnjë fjalë. E, fjal. e di ç'do të më thuash. E kam vendosur. Kujton Rabieja dhe lotët nuk i reshtin për asnjë moment. Dhimbje. Lefteri, pas i në Kosovë, bëri që është e mundur të lidhej me pjestarët e uqë për më bësë, por ata me të cilët unionë në Gjilanë e drejtua në lidhje me atë që po përgatitej në Macedoni, por ata me të cilët u njonë në Gjilan e drejtua në lidhje me atë që po përgatitej në Macedoni. Ynte e dilte kumanove dhe grumbullon të shok, duke bashpunuar me të gjitha ta që përgatiteshin për të fituar të drejtat e shqiptarve në Macedoni. Kur shpërtheu lufta atjeshme, nga ata që formuan u shtrinë që lirimtare komtare, u që kënë të shqiptarve në Macedoni, lefteri kishë kryuar një sitin e vetë fillimisht në Slupçan, në përbërjet të të cilit kishe dhe pajti rocin nga hasi i krumës dhe ndryqim kogën prej Gizaveshtit të Librashtit, ku nuk u të gjua pushka i lefterit dhe shokve të ti në Macedoni. Prej Slupçani në betejnë e mateqit e në tër Karadakun, aty u vërtetua si në asnjë ras tjetër, thënje e Napoleon Bonapartit, se 70% e fitores në luft varet nga morali ushtria Ushtëria Macedonësa, jo vetëm që u step nga kundër sulmi i trimave shqiptar, por ajo u detyrua të lërë me vrap fushën e betes, pasi ju asgjesuan 16 tanke autoblinda, 27 automjetet të ndryshme ushtarake me djetrat të vrarë, dhe ju kapën në robër gati 200 ushtar, të tjerët ikën nga sytë këmbët. Në kryet të sulmit ishte komandanti i njësitit luftarak të uqëkës, Lefter Kojaj, duke sulmuar në balë të njësitit me top dore në dorë të nesër me nësaj beteje, Ministri i mbrojtës i Macedonis doli në foltore në Parlamentit Macedon dhe deklaroi se UÇK-ja ishte më e fort se ushtria e shtetit Macedon. Kjo deklarat e dhe në media janë ziti edhe më shumë gudzimin dhe fantazin komandant të elit dhe unis për në shkup, pa u konsultuar me u dheqe në UÇK-s, ndoshta për veprime luftarake të një karakteri më të rezikë Natën e 7 gushtit 2001, u futi legalisht në qytetin e shkupit, së bashku me pajtimin, ndryqimin dhe dy vëlezërit e familjes ku ustra u atë natë, në lagjen Gazi Bab të Shkupit, pasi u të organizuan në ruetjen me pjestaret e familjes dhe ram për të pushuar, por nuk unë ngritën më kur. Si është e mundur të jetë kapur komandant Lefteri në gjumë, të regonë bashkë luftëtari tjetër i ti Ilir halimi nga Elbasani, pasi a edhe në gjumin më të thellë të natës të për të e baktive më shumë se 100 metra largë dhe ngrijej e thëriste. Roje, është e pa mundur të kapi teli në gjumë. Unë nuk e besoj. Mosval duhet i besoj më që kishë par bashortja e lefterit në atën e tragedis, u vranë vedëm ata që kishin ardhur nga dheu amë. Masakër plot në befasi, në pabesi, në gjumë. Kot nuk thonë se u i fle e hasmi nuk fle. Nami që kish marë për dhenë për cilësit luftarakit të pashoqet të komandan telit, që në bërë objekt vëmëndje për shërbimet sekrete vëndase dhe të tjera duhet jetë ndjekur hap pas hapi. Vonë, pas shumë mua e shqeveria Macedone lejojt në një në trupin komandant Telit në morgu i spitalit të Shkupit. Ndoshta nuk u besoj që kishë vdekur, ndaj dhe e mbanin të zaptuar në morg. Vrasja traftisht edhe në mënyrë mizore prej policis Slavu Macedone, shkruan bashkë luftetari i ti poet Petrit Mënaj, të regon vlerat edhe rezikshmërin që paraciste për ta komandan teli, për të cilin ka ngritur edhe vargjet pyesin male të rotull, shkupi të kërkon, ku është lefter kogjaj, trimi së shqiponjë.